Mysafirët i presin me muzik. Kjo sepse francezët e Kosovës patën fest të martën brëma. Këta në kuadë të javës së frankofonis po inaugurojnë institutin francez në Prishtinë. Si pas prezidentës Vjosa Osmani, ky është një argument se marrëdhëniet mes Kosovës e Francës veç po forcohen. Instituti francez i cili po hapet sot, këtu në zemër të Kosovës, është i destinuar që të luajë rol kyç në parafrimin edhe më të madh të dy vendeve tona, të dy popujve tan, për të promovuar vlerat e përbashkëta si dhe themimin e një kuptimit. E para e vendit tregoi se s'po e vazhdon kursin e gjuhës frënge, megjithse i kujtoi ca fjalë. Po e provoj edhe pak në frëngjisht. Je vous souhaite plein de succès et bon travail pour la suite. Nëse Osmani ka qejf të vazhdoj me mësimet, këtë mund të bëj edhe në institutin e ri. Këtu synohet të kryen edhe shumë aktivitete tjera kulturore. Është me të vërtet një pikë mirë bashkëpunimi dhe jam i sigurt se ky është investim shumë i mirë për të ardhmen. Ne jemi duke investuar në të ardhmen e Kosovës dhe hapja e këtij instituti është një dëshmi e prekshme se ne po investojmë këtu. Ambasadori francez ngrej udhëllit teksa pranoi urime të shumta. Pasi u preshi riti, mysafirët vizituan objektin dhe morën informata mbi aktivitetet që do të mbahen këtu.